Pak më herët në Shkodër, kryeministri Rama ka deklaruar se vaksina nuk është me detyrim, por është me dëshirë, sepse ka patur hezitime dhe nga disa arsimtar për të mos e kryer apo për të mos e aplikuar vaksinën, ndjekim kryeministrin Rama. Ne vazhdojmë procesin e vaksinimit, i cili po ecën mjaft mirë, pavarësisht luhatjeve dhe burrimeve të krijuara në ditët e fundit për shkak të lajmeve të përhapura për AstraZeneca dhe për shkak të një pezullimi në disa vende të vaksinimit për verifikimet të tëshme që deri tani nuk kanë nxjerr absolutisht asnjë problem, por rritet numri i mësuesve të interesuar për të vaksinuar. Vaksina është me dëshirë, s'është me detyrim. Dhe është normale që të ketë edhe hezitime. Ajo që për ne është e rëndësishme është që të rrisim çdo ditë intensitetin, vaksinojmë me qëllimin që të kapim sa më shumë hallka zinxhirit infektimeve dhe të lehtësojmë sezonin turistik si fillim. Besoj që do kemi më në fund lajme të tjera të mira dhe do të kemi në disponim një sasi të konsiderueshme vaksinash për të ushtrirë shumë fort përtej këtyre kategorive, për të marrë mbar gjithë kategorinë e moshave mbi 60 dhe pastaj për të vazhduar dhe nën 60 me ato objektiv që thash. Sigurisht që vaksinimi është njëra anë medaljes kësaj lufte, ana tjetër është respektimi i rregullave. Dhe përsëris, kjo është sfida e sfidave. Të gjitha tjera të vinë pas kësaj. Po bëhet më i vështirë menaxhimi për shkak se po afrojmë fushata dhe shohim që sjelljet e partive politike ndonjëherë. Jo, nuk janë sjelljet e partive politike, sepse zakoni për të futur të gjithë në një thes është i zakoni vjetër, por në këtë rast nuk ka lidhje fare, sepse janë partitë e KÇK-s që dalin bashkë me dhëndrin përpara dhe gjoja spontanisht mblidhen ca dasmorë me flamuj e me dygishta dhe me ulërima, edhe krijojnë një vatër potenciale infektimi mund mes të qytetit. Këto janë gjëra që duhen shmangur, sepse e thash, kjo është sfida e sfida. Kjo sfidë nuk ka as parti, nuk ka as termina elektoral, nuk ka as lidhje me dallimet që ne normalisht kemi si çdo shoqëri tjetër në jetën e përditshme në kohë normale. Kjo është sfidë për shëndetin. Nuk mund të rrezikohet shëndeti, nuk mund të sakrifikohet shëndeti i askujt dhe mbi të gjitha ata që bëjnë këta dasmorët duhet ruajnë veten dhe ruajnë dhe të tjerët, sepse këto historitë me dygishta, me flamuj, e me makina, e me burie, me ulërima janë historitë viteve 90 që përsëriten sa herë vin zgjedhjet, a thuse këtu s'ka ndryshuar asgjë. Dhe kjo është arsye pse faktikisht ata s'kan për të fituar, sepse janë po ata që ishin edhe kur humbën. Këti vash ata në Shkodër që ju.